Një shembull tjetër në Kur'anin famlar, të kemi e, ajetin e tretë me radhë, i cili vije prej kapitullit të Bakara, Allahu te bareka ve teala në ajetin 233 thot: "Fe in arada fisalin salin fi an taradin min huma wa tashawur fala junah alehima." Është interesant, në këtë ajet Allahu dhul xhelal na flet për periudhën e gjithdhënjes. Allahu dhul xhelal thot nëse e, nana vendos me ndal prej gjithdhënjes fëmin, atëherë buri dhe gruaja konsultohen në mes vete dhe konsultohen me njerëzit profesional, a është në të mirën e shëndetit të fëmijut, a është në të mirën e shëndetit të nanës që më ndërprej gjithanja, dhe në thot edhe në këtë aspekt, edhe në këtë rast Allahu të barë e kavatala e përmend konsulten si një standard dhe një vlerë e rëndësishme.